Gjitha falenderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut Gjelle Shanuhu. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, falje dhe udhëzim kërkojmë. Përshëndetjet dhe selamet tona në këtë ditë xumaje qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mbi atë njeri të bekuar i cili me përgjegjësinë më të madhe e kreu amanetin dhe e këshilloi ummetin. Përshëndetjet dhe selamet tona në këtë ditë xumaje qofshin edhe mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në jetën e përditshme shpesh herë ndodh që gjykohemi nga tjerët. Nga njëherë na shohin për një moment të vetëm dhe vendosin për gjithë karakterin tonë. Na shohin kur t'jemi të lodhur dhe na konsiderojnë të dobët. Na shohin të mbyllur në heshtje dhe na konsiderojnë mendjemdhënj, na konsiderojnë arrogant. Na shohin të varfër dhe mendojnë se zvlejmë, por harrojnë se Allahu nuk gjykon në këtë formë. Nuk gjykon Allahu në këtë mënyrë qysh mendojnë dhe qysh shohin njerëzit. Allahu të shpërblen për atë që e ke në zemrën tënde, që e përjeton në fshehtësi, për atë që duron heshtje, për atë që i derë dhe lotët vetëm për hatër ti, sepse ai është i vetmi që sheh prapa buzëqeshjes tënde, sheh lodhjen tënde. Ai sheh brenda një përshëndetje të shkurtër mallin dhe sinqeritetin tënd. Pra ai sheh sa shumë je përpjekur të mos rrëzohesh kur bota ta ktheu shpinën. Muhamedi alayhi salatu wasalam tha me një hadith për ta konfirmuar këtë që e thash: Allahu nuk shikon në pamjet tuaja, në pasurit tuaja, por Allahu shikon në zemrat tuaja dhe në veprat tuaja. Kjo do të thotë se ajo që është në zemër ka vlerë të madhe tek Zoti i Madhreshëm. Nëse je i pastërt në qëllim, i sinqert në rrugtimin tënd, edhe nëse bota të keq kupton, mos u mërzit, mos u brengas. Allahu të gjykon, Allahu të shpërblen sipas niyetit, sipas qëllimit tënd. Prandaj kur të përgojojnë, ban sabër, duro. Kur të akuzojnë padrejtësisht, mbështetu tek Allahu. Kur të keq interpretojnë, ngrije kokën lart edhe thuaj: o Allah, ti e di të vërtetën dhe kjo mua më mjafton, sepse innehu alimun bi dhati sudur, vërtet Allahu e di fort mirë se çka fshehin zemrat e njerëzve. Jusufi alayhi salam u akuzua padrejtësisht si gjinahçar, por Allahu e bëri shembull pastërtie dhe e ngriti pozitën e tij. Mejrenja, nana e Isaut a.s. u akuzua padrejtësisht për moralin e saj, mirë po Allahu e pastroi atë dhe e bëri gruan më të nderuar në gjithë gratë e botës. Muhammedin a.s. e konsideruan gënjeshtar, e tallën, e nënçmuan, mirë po Zoti e ngushlloi me fjalët: wa rafa'na laka dhikrak, dhe ne ta kemi ngritur lart famën tënde. Prandaj mos kërko drejtësi nga ata të cilët nuk e dinë realitetin e një çështje. Mos u bëj rob i mendimeve të njerëzve, mirë po bëhu rob i Allahut, sepse ai nuk gabon kur në gjykimin e tij. Andaj të dashur vëllezër besimtar, kur të vjen dita e shpërblimit, nuk do të shpërblehesh në bazë të asaj se çka folën njerëzit për ty.
në bazë të asaj se çka pa njerëzit tek ti. Mirë po, do të shpërblehesh në bazë të asaj se çka barti zemra jote. Andaj të dashur vëllezër besimtar, dijeni se shpërblimi më i madh nuk është ajo që sheh syrin këtë botë, por shpërblimi më i madh është kënaqësia e Allahut dhe qetësia e zemrës tënde kur kujton Allahun, sepse tha Zoti i Madhreshëm: "Ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub", pa dyshim se me përmendjen e Allahut stabilizohen, qetësohen zemrat. Ky ajet madhështor është ngushëllim për çdo kënd i cili akuzohet padrejtësisht, për çdo kënd i cili nënçmohet padrejtësisht. Pra, sikur Zoti po të thotë, mos u mërzit, qëndro me mua, më përkujto mua, dhe kam për ta stabilizuar dhe kam për ta qetësuar zemrën tënde. Andaj, nëse zemra jote është me Allahun, edhe nëse nuk ke duar trokitje nga njerëzit, ti je fitimtar. Nëse askush nuk të sheh, dije se Allahu të sheh edhe të don, sepse do të vjen një ditë dhe kjo brendësi do të vlerësohet nga ai i cili i din të fshehtat, ashtu siç ka thonë në Kur'an: "Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allahu biqalbin salim." Ditën kur as kujt nuk do t'i bën dobi, as pasuria, as fëmijët, përveç atij që vjen me zemër të pastër tek Allahu. Prandaj, pas çdo vështirësie me të cilën përballesh, thuaj hasbunallahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu sa mbrojtës i mirë është ai. Allahu na boft prej atyre që kanë zemër të pastër, që kanë frikën e Zotit, që punojnë për hatër të Zotit, që veprojnë me sinqeritet dhe nuk punojnë dhe veprojnë që të shikojnë njerëzit, mirë po punojnë edhe veprojnë që të shikon edhe të gjykon vetëm Zoti i Madhreshëm. Allahu na boft prej tillëve. Amin, amin, walhamdulillahi rabbil alamin.